Policia e shtetit ka shpallur aplikimet për ndjekjen e studimeve në Akademinë e Sigurisë, Kolegjin Profesional të Lartë dhe Kolegjin e Policisë për patrullën e përgjithshme. Aplikimi hapet në 20 korrik 2018 për gjithë kandidatët e interesuar dhe mbyllet në datën 27 shtator të vitit 2018. Aplikimi bëhet pranë drejtorisë vendore të policisë ku aplikanti ka vendbanimin e përhershëm. Gjithashtu dhe formularët e aplikimit mund të tërhiqen pranë çdo drejtorie vendore të policisë. Në përfundim të gjithë procesit të konkurimit do të përzihen 150 kandidat fitues, të cilët do të vazhdojnë shkollën bazë të policisë, nga cilët 19% për gjininë më pak të përfaqësuar dhe 1.9% për minoritetet. Kur nuk plotësohen kuotat e përcaktuara për gjininë më pak të përfaqësuar dhe minoritetet, do të merren në rend zbritës aplikantët të cilët përfaqësojnë po këto kategori, por që duhet të ketë arritur minimumin e pikëve për të shpallur fitues. Kriteret që duhet të plotësojnë aplikantët për të ndjekur studimet janë: të jenë shtetas shqiptar, të mos jetë i përjashtuar nga policia e shtetit, apo të jetë larguar nga shërbimi civil, të ketë zotësi të plotë për të vepruar, të jetë në gjendje të mirë shëndetësore dhe i aftë fizikisht për të kryer detyrën, të ketë mbaruar arsimin e mesëm, të mos jetë i dënuar me vendim gjykate të formës së prerë për kryerjen e një krimi ose kundravajtje penale me dashje, të jetë i pajisur me vërtetim besueshmërie, të ketë dëshmi të aftësisë së drejtimit të automjetit të tipit B. Kandidatët duhet të plotësojnë të gjitha dokumentat e kërkuara. Për përzgjedhjen e kandidatëve që do t'i nështrohen konkurrimit, afati i shqyrtimit dhe verifikimit të dokumentacionit është 10 ditë punë nga mbyllja e afatit të aplikimeve. Aplikanti që nuk plotëson kriteret dhe nuk ka paraqitur dokumentacionin e kërkuar brenda afatit të aplikimit, skualifikohet duke u njoftuar me shkrim nga struktura e burimeve njerëzore. Të gjithë aplikantët për çdo paqartësi që mund të kenë lidhur me këtë proces, mund të drejtohen pranë strukturave të burimeve njerëzore në Drejtoritë Vendore të Policisë ose për drejtorisë e burimeve njerëzore në drejtorinë e policisë së shtetit. Po ashtu mund t'i parashtrojnë pyetjet apo shqetësimet e tyre dhe me email në adresën policia e shtetit @gmail.com ose në faqen zyrtare në Facebook Policia e Shtetit.